Teksa Gabriel Betimin, Vangjush Dako ka filluar sot mandatin e tij të tretë në krye të Bashkisë së Durrësit. Në këtë mënyrë janë konstituar edhe organet e reja të qeverisë vendore në Durrës të dalë nga zgjedhjet e 21 qershorit. Në praninë e ministrit për çështjet vendore Bledi Çuçi, majoranca privatizoi të gjitha strukturat e Këshillit Bashkiak dhe atij të qarkut. Mbledhja e parë e Këshillit Bashkiak të Durrësit për arsye akomodimi të numrit të shtuar të këshilltarëve u zhvillua në sallën e mbledhjeve të Këshillit të Qarkut. Tani Këshilli Bashkiak i Durrësit pas ndarjes së re territoriale ka 51 anëtar nga 45 që kishte më parë. Të pranishëm gjatë këtij procesi konstituimi ishin edhe ministrat Bledi Çuçi dhe Blendi Klosi, si dhe deputetë të Qarkut të Durrësit. Pas leximit të formulës së betimit, Dako mori zyrtarisht detyrën për mandatin e ardhshëm 4 vjeçar. Një metropol, një qytet të cilit duhet i shërbejmë tashmë 300.000 banorë, të cilit kërkojnë shërbime nga ana jonë, dhe unë ju garantoj që do të vazhdojmë, të mbështesim dhe të shërbejmë qytetarëve nga ishmi deri tek proja gajb, duke i shërbyer, duke mos i dalluar dhe i ndarë ata nga bindjet partijake, po për ne qytetarët janë të gjithë njëjtë, janë të gjithë barabartë dhe meritojnë shërbime. Në këtë mbledhje të parë, Këshilli Bashkiak zgjodhi edhe organet e veta drejtuese, proces ky që zbuloi edhe boshllëqet politike në këtë këshill. Opozita e përbërë nga Partia Demokratike dhe Partia Republikane nuk propozoi kandidat për postin e kryetarit dhe të nënkryetarit, duke bërë që kandidatet e opozitës të zgjidheshin pa kundërshtuar në garë. Gjithsesi, për arsye ligjore, votimi u krye dhe kryetari i Këshillit Bashkiak me 36 vota pro dhe 15 kundër u zgjodh Alban Ramohitaj, ndërkohë që nënkryetar me 35 vota pro dhe 15 kundër u zgjodh Artur Bujari.